Emisioni i dashurisë ka përfunduar. Efi dhe Mikela u njohën aty dhe u bën shoqe të pandara. Edhe pse pas përfundimit programit ato të dyja nuk janë ndarë asnjëherë, madje edhe pushimet i kanë bërë së bashku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Janë parë të dyja ditën e djeshme në makinë, duke kënduar këngën e Cllevio Serbianos, Pariti, dhe tregojnë që buza ku jeti, edhe pse u tregove Besprem. Për kë e kanë vajzat këtë gjë? Për Erionin e Mikelës apo për ndonjë djalë që mund t'i ketë prishur mendjen e Efit dhe mund t'i treguar besprerë?